Po më grop vazhdo ti çketi, lërë në gropën time ti, vazhdo. Zdo. Okej, s'do me të lën se s'do që të merresh ti me hejtin se do me u marr. S'do që dal rregullun. Kjo është ashtu. Unë thash ku është gabimi jot, siç e shoh unë si femër, si Eriolta e drejta, se ç'a burri me zgjedh femra. Më tako mua, tako tjetër. Pastaj se ç'a do me për çfarë? Bë, asaj. Loja është komplet logjika jote. Si për gjë mos u shqetësoni. Edhe në rregull. S'u shqetësoni fare apo? S'ka pse shqetësohet, se ikla si kush. Nuk po shqetësojmë, jo. Mos u shqetëso. Ai rregull. Yfma. Aty rriti te yfma ja, mos kimrak. Kam thënë që ti do. Thjesht me që u ndodha, më falni që kalova. Përqafon Graciano, se s'ke njëri tjetër me këmu përqafu dhe me majtë mirë. Po. Veç Graciano, po të rritë. A, i kam edhur grepat që të manipulojë Graciano. Po të spungëri me lidhjet e mjerët. Po, po, përqafu parë suve të ikë, kështë që të të komentoja. Roza, i kuli nga studio në mërë 2. A thonë drejtë është ku jam, ja ku më ke. Vazhdare. Ja ku më ke, atë vazhdare është këthuja në njoni që ta... Të gjithë atyre që dua të atëmë. Shefe ta gjonë si shpreje, se këtë shpreje unë se njofë edhe asë të logarisë farë. Mu prish gjiza si njofë. Nuk dhe gjova, gjë. Kështë që rëzotit. Ju li e tu ja fut kotë, Olel. Je tu u lodhë kotë. Ajo e ka pranua ato ashtu si është. Kanë gjithë të nxëja ka pakun. Apo i duhet ashtu. Janë të dy një lojë. Apo interesan ashtu. A ju ata? Ta pranua për intereson është? Po më pytë mu? Po pra se... A e doa po të intereson? Pse ka që vudalen të gjithë bashkë në një shpi? Êshtë një pyti që s'ka marrë akoma përgjigje. E mora përgjigje në sot. S'kam nevojë. A? Graciano? Digjoti? Rastis? Po. Të mletë gjithë bashkë? Edhe rastis. Dikur... Ishin duan pirësit më shumë se... Jo duan pirës. Ca gjëra të leverdisin, ca gjëra së të leverdisi dhe pëjlos kartat si pas leverdisin.